të pakëndshme. Thash që dua dhe një detaj, zoti Spahiu, si i referohej Gjuriqi Kosovës? I dim në deklarata publike, jo, ndryshe i referohen. S'dua ta përmendje, e dini ju. Takimi privat, ideja është takim privat. Si është referuar? Si i referohej Kosovës? Kosovë? Pa atë pjesën tjetër që përmendin. Natyrisht. Fliste me mua. Por mos të hymë të, po më doj detajet ma të, sepse ti po përdor, si të them, trika për me mështi me Si në trika? Me hapë. Jo, po kjo është cilësia... Kjo është edhe interesi publikut, prandaj. Cilësia gazetarit mirë. Po, nuk... Shiko, nuk... Unë mund të thamë ta reprodukoj gjithë biseden tu. Por problemi është, nuk është se pastaj unë humbë besimin, nesër pas nesër... Nuk mund të atakosh sërisht? Jo, s'mund të atakoj atë, po s'mund të takojnë tjertë. Për shambull, këmë takuar presidenta dhe kryeministra dhe tjerë, se dhe pastaj ata nuk qelen ambasadore, tjerë që nuk qelen ma me ty kur e din që ti bisedën e tyre e bënë publike. Po mdoj... Po, Spahiu, a kanë qenë njoftuar, e përmendet ambasadore dhe të takoni gjatë kësa jave, a kanë qenë të njoftuar ata paraprakisht për këtë vizituajën Beograd? Jo, kanë marrë është për mediave. Për mediave? Desha të them edhe një se sa është me edhe në që se duhet intelektualet gjithmonë me i paraprik politikës edhe mendimit të turme, sepse duhet me orientu shoqërinë. Ju dini për shumë problemin të pagjeturve nuk është adresu dhe në vitin 2005. Kryqi Kushtit Ndërkombëtar ka insistu prej vitit 1999 me bo bashkë përfaqësues të Kosovës dhe të Serbisë për me adresu këtë problemin të pagjeturve, edhe nuk ka rritë kur sepse kanë përfaqësuesit tonë, kanë bo budallëkie, jo nas flasim me Serbinë, jo nas bojmë kështu, jo nas takohemi në Shkup, jo na ata Serbia kanë thonë hanë nas takohemi në Bruxelles, takohemi në Gjenevë, e kësi më radhë, deri momentin kur une kam qenë këshilltari i Ramushit edhe kur më ka dhënë detyrën më marrë me këtë punë. Atëherë, kur ka ardhur përfaqësuesi kryetari Kryqit Kushtit Ndërkombëtar, më thonë ku a muj mu taku, qysh muj mu taku, ku më thonë po, s'ka problem.